Mirëmbrëma miq, mirë se vini në këtë pjesë të parë të programit i cili është dedikuar një teme shumë të rëndësishme, shëndetit mendor. Në ditët e sotme, të gjithë ne përballemi me sfida dhe stres të përditshëm që mund të ndikojnë në mirëqenien tonë emocionale dhe psikologjike. Është thelbësore të kuptojmë se kërkimi i ndihmës nuk është një shenjë dobësie, por një akt guximi dhe vetkujdesi. Jemi në studio me Pranvera Dima, drejtore ekzekutive e Qendrës Shtegu i Shpresës në Tiranë dhe Nevila Toska, psikologe klinike pranë saj qendre, përshëndetje, kënaqësi të kemi në studio. Përshëndetje, mirë se u gjeni në studio. Faleminderit, ju kemi shkëputur nga puna juaj e përditshme. Tani do donim që të sillnim në vëmendje edhe një herë për kufizimin, çfarë është shëndeti mendor dhe pse i shërben mirëqenies tonë. Faleminderit për ftesën në radhë të parë. Atëherë, kur i referohemi fjalës thjesht shëndet mendor, ne kuptojmë ose konotacioni që ne i japim këtij tokë fjalë që është thjesht mungesa e ndonjë patologjie psikologjike, po ta quajmë kështu. Por në fakt shëndeti mendor përfshin më shumë se sa kaq, sepse përfshin jo vetëm aspektin psikologjik, por edhe social dhe emocional dhe më tepër ka të bëjë konkretisht se sa funksional jemi në jetën e përditshme dhe a është cilësia jetës tonë ashtu siç ne duam të jemi. Mm-hmm. Pra nuk ka thjesht atë konceptin e ngushtë apo konotacionin që ne i japim. Përfshin më shumë se sa kaq aftësinë tonë për të përshtatur ndaj ndryshimeve, për të mballuar stresin, për të qenë funksional në jetën e përditshme, për të përmbushur nevojat tona, detyrat tona, pra është më gjerë se sa kuptimi që ne na lidh në atë moment kur kujtojmë ose themi shëndet mendor. Po, për shembull Pranvera, kush janë disa nga sfidat që përballen njerëzit lidhur me shëndetin mendor, më të zakonshmet? Sfidat e shëndetit mendor, ashtu siç edhe Nevila përmendi më përpara, janë të shumë llojshme, dhe ne duhem të theksojmë sot duke marrë shkas dhe nga ky muaj për të rritur pak ndërgjësimin dhe në popullat, që në fakt kjo problematik nuk është vetëm në Shqipëri, është në çdo vend të botës. Shëndeti mendor shpeshherë është i keq kuptuar dhe është i neglizhuar në fakt. Në shëndetin mendor ka sfida të përditshme, ato stresi i përditshëm që neve hasim shpeshherë në punë, në vendin e punës, ai presioni i madh që neve mund të ndjejmë nga ngjime mbi ngarkesa në familje, kur neve na janë shtuar përgjegjësitë, apo mos funksionimi jonë në marrëdhënie ndërpersonale me të tjerat. Të gjitha këto apo problemet e tjera pastaj që mund të jenë patologjike që lidhen me shëndetin mendor, të cilat kanë nevojë mbase për një trajtim medikamentoz. Kombinimi i të gjithë stresantëve dhe ngarkesave emocionale, le të themi do ta ndajë në dy fusha kryesore, ku ka një shtrirje kohore, pra kanë termin kohor të përfshirë në të, dhe kanë gjithashtu një simptomatik të rënduar që e pengon një individ të funksionoj normalisht dhe të shijoj jetën e vetë të përditshme. Po, pse mendoni se shëndeti mendor ndoshta është ende i stigmatizuar në Shqipëri, si mund ta thyejmë të stigmën? Po shpeshherë shëndeti mendor në fakt lidhet me këtë konceptin që në popullsin jetë me termin je i çmendur ose e budalla apo konotacioni negativ që ka marrë në formë pejorative. Pa e kuptuar që shëndeti mendor, të gjithë ne kemi një shëndet, ashtu siç kemi shëndet fizik dhe flasim për pjesën e matshme fizike, kemi edhe dimensionin shpirtëror, pra njeriu është mendje, trup dhe shpirt. Dhe në këtë dimensionin shpirtëror një njeri mund të vuaj. Por duke ditur shumë raste që më përpara trajtoheshin vetëm në psikiatri me mjekim të detyruar ose dikush ishte me simptoma akute dhe duke i rëndom nga sytë të gjithëve që ky njeri nuk ka një ekuilibër mendor dhe ka halucinacione, ka problematika të theksuara të funksionimit ti, është e lidhur shëndeti mendor gabimisht, ashtu si që dhe Nevila përmendi me këtë koncept, kur në fakt kjo nuk është e vërtet, po kjo i pengon njerëzit që të kërkojnë ndihmë pastaj, sepse kanë frikë do duken keq në sytë të tjerëve dhe do përqeshen, do tallen, do lihen menjan dhe ka shumë arsye pse stigmatizohen dhe nuk është vetëm në shoqërinë tonë, është kudo në botë në fakt. Shëndeti mendor po vret shumë në ditët e sotme, më shumë se aksidentet, më shumë se shumë sëmundje të tjera, të cilat u gjet trajtimi dhe kura sepse kërkojnë ndihmë. Këtu problematika shtohet sepse nuk kërkojnë njerëzit ndihmë. Pra e përmende, ti po thua që shumë njerëz hezitojnë të kërkojnë ndihmë. A ka disa keqkuptime që mund të na tregoni që ndodhin gjatë terapisë këshillimit? Pra, ju doni thoni keqkuptimet që ndodhin si rrjedhoi kur ti thua duhet shkosh të marrësh terapi.
Po. Okej, përsa i përket kësaj, paktën do flas nga ana praktike, profesionale, nga ajo që kam kaluar në jetën e përditshme me klientët e mi. Një arsye pse njerëzit ose të gjithë ne hezitojmë për të marrë ndihmë është fakti që ne mendojmë se në terapi shkon dikush që ka këtë mungesën e shëndetit mendor që e përmenda pak më përpara, pra që ka një sëmundje që duhet jetë patjetër e rënd për të paraqitur në dyert e psikologut apo këshilluesit. Tjetër gjë është fakti që backgroundi jon, mungesa njohurisë apo njohuria që ne kemi, çfarë mund bëj terapia, kultura, tradita tona. Për shembull, unë vi nga një rreth i krishterë dhe në mesin ton, për shembull, pjesa më e madhe prej nesh thonë që shiko se ne mund ta përballojmë vetë këtë gjë duke bërë këto praktika tona, por në fakt ne nuk mund të zvendësojmë dot rolin e profesionistit në këto lloj rastesh. Ose fakti që pse duhet shkoj te psikologu, unë kam miq, kam familjen, kam shokët. Gjithmonë ne nuk mund të marrim përgjegjësitë apo detyrat që i takon një profesionisti për të përmbushur ato nevoje që ne kemi, kështu që këto janë disa lloj stigmatizimesh ose mite, si më thon, kundrejt terapist apo psikologut apo këshillimit, quajini si të doni. Konkretisht pranvera qendra juaj shtegu i shpresës, si i mbështet këta individ, çfarë shërbime ofroni? Shtegu i shpresës në fakt ka një veprimtari shumë të gjerë në fushën e shëndetit mendor dhe jemi vërtet me fat që kemi terapistët që kemi që kanë një eksperiencë të gjatë në problematika të ndryshme me të gjitha grup moshat dhe me disa forma terapisht që ofrohen, sepse njerëz të ndryshëm kanë nevojë për çastje të ndryshme ndërhyrje. Kështu që ne punojmë me, le të themi, nga 3 vjeç deri në mosh madhore. Deri në 99 vjeç, domethënë, nëse do t'i vënim një numër. Dhe me të gjitha kategoritë, me fëmijët, me adoleshentët, me të rriturit, me familjet, me çiftet, me grupet vulnerabël të ndryshme, kategori të ndryshme në nevojë, le të themi mund të jenë grupe që kanë qenë përdorues të substancave narkotike dhe kanë varësi të ndryshme apo të varësive të tjera, jo vetëm narkotike. Problematika të disfunksionimit në familje, problematika të zhvillimit të trurit, siç janë rastet e spektrit të autizmit apo që kanë nevojë për sindroma Down, që kanë nevojë për një trajtim të vazhdueshëm që në ndërhyrjen e hershme. Pra, për të gjitha këto kategori, ne ofrojmë shërbime përmes terapisëve tonë. Po, ndërkohë a mund të ndani me ne ndonjë histori të dikujt që ka përfituar vërtet nga terapia, pa dhënë shumë detaje, pa zbuluar gjëra që s'duan zbuluar? Patjetër, konfidencialiteti është një nga pikat më të forta që ne i mëshojmë shumë si fondacion, kështu që patjetër që identiteti nuk do bëhet i ditur, por do ndaj një rast suksesi që dhe e kam marrë miratimin e klientes, patjetër që mund të tregoj diçka. Kam pasur një vajz, ishte rreth moshës 40 vjeç, domethënë, dhe kishte disa vite që mjekohej për depresion madhor. Kishte jetuar jashtë Shqipërisë dhe kishte 2 vite që ishte kthyer këtu në Shqipëri dhe vazhdonte mjekimin, por ndërkohë nuk kishte mundësi ose nuk mund të dilte dot jashtë shtëpisë. Që të bënte një jetë normale, të takonte miqtë e saj, shoqet, të gjente një punë. Po, ishte izoluar? Komplet. Atakët e panikut e kishin bërthyer brenda mureve të shtëpisë dhe në fakt seancat me të kanë bërë online. Kemi bërë gati... Sa seanca? Me thënë të drejtën, unë ndjek një lloj terapie që ka një numër të kufizuar seancash, por me të e kam zgjatur pak si shumë dhe kemi bërë gati 17 seanca, sepse kishte shumë raste zije dhe duhet i punoja një nga një. Dhe pas seancës së 5, më çon një mesazh thotë Nevila, jam shumë e lumtur, kam dalë nga shtëpia dhe po filloj një kurs profesional. Me thënë të drejtën, jam emocionuar shumë nga ky rast sepse as nuk e prisja, duke qenë se kishte 8 vite që kurohej, mjekohej për depresion, dhe thash për mua ishin nga raste të vështira, se ka qenë në fillimet kur unë kisha filluar të aplikoja terapinë me të rriturit. Edhe pasi kemi mbaruar, jo nuk i kemi mbaruar në fakt të gjitha seancat, nga seanca e 8 e 9 diçka e tillë thotë unë do udhëtoj dhe do nisem për në Greqi me avion, një gjë që nisi jap rezultate. Po, ka qenë një rast shumë i suksesshëm se përveç kësaj ai filloi të punësohej vetë, pra nuk kërkonte ndihmën e dikujt që shikoi, mund të gjesh një punë, por ishte vetë ajo që mori hapin për të gjetur gjërat që ajo donte të bënte në jetën e saj.
Po, edhe ti pranvera besoj ke hasur raste ku kanë nisur shenja të mira dhe kanë ka pasur sukses pas terapisë. Pa diskutim që po neve punojmë edhe me në çështjet e prindërimit dhe punojmë gjithashtu me fëmijët të cilët shfaqin problematika të theksuara të agresivitetit për shembull apo të izolimit social dhe bëhen të dhunshëm dhe gjatë terapisë ato kanë marrë shërbimin e nevojshëm dhe më pas janë kthyer funksionimit normal të jetesës, duke zënë shok, duke mos qenë më duke u zbutur problematika dhe simptomatika për cilin ata ishin të shqetësuar dhe raste të tilla ka pafund në praktikën tonë profesionale dhe në fakt një nga arsye pse njerëzit nuk shkojnë tek profesionistët mund të jetë se nuk u përmend më përpara, mund të jetë edhe kontakti me personat e gabuar në fillim, sepse në çdo profesion ka mungesë profesionalizmi në njerëz të caktuar. Le të themi siç ka mjek papërgjeshëm, ka mësues papërgjeshëm, në çdo lloj profesioni mund të ketë psikolog të papërgjeshëm ose që nuk janë profesionistë të kualifikuar për gjën që bëjnë. Dhe kjo e bën që ta humbin sushmërinë kur vjen puna te klienti për të kërkuar ndihmë, sepse mund thotë kam e kam provuar, asgjë s'më ka bër, nuk më ka ndihmuar. Por kjo ndoshta do të thotë që ose personi s'ka qenë shumë i përgjeshëm për të bashkëpunuar me planin e trajtimit, ose ai ka qenë në kontakt me personin e gabuar, terapistin e gabuar dhe pa eksperiencë, ose praktika profesionale që ai terapist ka ofruar mund të mos ketë qenë e përshtatshme për rastin në fjalë, sepse ne duhet të thash edhe më përpara që duhet të gjejmë terapinë që bën sens dhe që ndihmon në zbutjen e problematikave të individit dhe jo çdo gjë, domethënë është kështu strikte që një gjë do të funksionojë për të gjithë. Jo, pa, nuk funksionon ashtu. Po. Përveç rolit të psikologut, për shembull ne si miq, si familjar, çfarë mbështetje mund t'i ofrojmë dikujt që ka probleme të shëndetit mendor? Përgjithsisht familjarët janë një kanë një rol kyç në jetën e një klienti. I quajm klient. Po. Sepse janë ata që janë më afër ti, janë ata që janë të përditshmën e ti edhe mund të ndikojnë si pozitivisht dhe negativisht tek rastet që ka nevojë për këshillim psikologjik. Edhe ndonjëherë i u them të afërmve, nuk është nevoja ti thuash bëj këtë, bëj atë. Pra ti ushtroni presion ose thjesht një kërkesa për të treguar që shikoj se ju jeni aty për të doni ta ndihmoni. Se ndonjëherë, duke përpjekur, duke për të ndihmuar, ne i shohim ato tulla që ai mund t'i ngre me terapistin e tij. Jo gjithmonë është e nevojshme që të themi diçka, mjafton thjesht të jesh aty afër me atë person, thjesht prezenca jo fizike është ndihmuese për ta bërë tjetër të kuptosh që ti nuk je vetëm në këtë gjë, un jam këtu, jam për të ndihmuar. Dhe zakonisht për të ndihmuar tjetrin, themi shiko se mund të kontrollosh për një terapist, mund të shkosh ti. Unë për veten time i këshilloj që thuaj klientit ose të afërmit tënd për të që hajde se do ta bëjmë bashkë. Pra, mbështetja të jetë aty gjatë gjithë kohës, jo thjesht me fjalë, por edhe me vepra. Duke qenë aty për të, edhe kur ai ka nevojë ose kur duhet të marrë një shërbim të caktuar, ti të jesh aty për të. Po. Jo vetëm kaq, edhe në kujdesin e regjimit ushqimor, sidomos gjumi ushqimi janë shumë të rëndësishme. Pra janë të rëndësishme. Aktivitetet e kryera së bashku, zakonisht ne themi që roli ynë mbaroi këtu. I bleva medikamentet, u kujdesa për ushqimin e gjitha me radhë dhe harrojmë kohën cilësore për të kaluar me personin. Me personin. Dhe e vlefshme është dhe koha e miqve sigurisht edhe ka një rol pa diskutuar. Patjetër, mbështetja sociale është shumë ndihmuese. Mund të ndajmë rastet klientëve për shembull që dikush që ka miq mbështetës dhe familjar mbështetës e superon më lehtë problemin që ka sesa dikush tjetër që është fare vetëm. Po. Tani ka shumë persona që shfaqin shenja ose mendojnë se i kanë disa shenja. Kur është gjendja alarmante që ka nevojë për këshillim profesional? Kur mendoni se është kulmi i gjendjes? E mira është që të mos lejohet të shkojë në kulmin e gjendjes, sepse ashtu si kur neve mund të jemi neglizhent ndaj një sëmundje ndaj një dhimbje të vazhdueshme, le të themi koke, apo ndaj një dobësie të përgjithshme fizike që ti përkohë gjatë ti e toleron e toleron, dhe pastaj shkon dhe bën ekzaminime dhe gjendja mund të jetë agravuar, dhe pastaj duhet të ndjekësh një terapi strikte etj etj. E njëjta gjë funksionon dhe manen e shëndetit mendor. E mira është pa diskutim që të diagnostikojmë sa më shpejt jetë e mundur. Kur ne shikojmë kur një individ është në gjendje ta dalloj vetë që nuk ndihet mirë, duhet marr një konsult tek një terapist për të parë gjendjen e vet. Në qoftë se ai person është i papërgjegjshëm për të vendosur për veten e vet dhe ka arritur në një pikë që
ai nuk dalon më kush është realiteti nga jo realiteti. Atëherë patjetër duhet jenë këta rrethi afërm, rrethi mbështetës, sistemi mbështetës që neve themi, që duhet jenë familjare të afërt, të cilat ta referojnë, ta mbështesin, mund ta sjellin deri në terapi dhe të ofrojnë këtë mbështetje e nevojshme në mënyrë që nga aty pastaj të fillohet të ndërtohet plani ndërhyrjes midis terapistit, rrjetit mbështetës dhe individit në fjalë. Sa më e agravuar të jetë gjendja, zakonisht më shumë kohë merr për të përgjigjur klientin ndaj ndërhyrjes dhe për të zbutur simptomatikën në mënyrë që t'i kthehet stilit normal të jetesës. Ka shumë raste të cilat janë eficiente ndërhyrje, ka raste të cilat mund të kërkojnë terapi medikamentoze, që ne bashkëpunojmë pastaj me psikiatrin, që mund t'i bëj konsultën dhe mund të ketë nevojë për një terapi mbështetëse, dhe kjo prap nuk është fundi i botës, ashtu siç marrim një terapi tjetër nga ana fizike, një antibiotik apo një kur hekuri apo diçka tjetër kur ne nuk ndjemi mirë fizikisht, shpesh herë në trurin ton ka disbalanca kimike, të cilat kanë nevojë të ndihmohen, që sikur dhe për një farë kohe, në mënyrë që të ngrihet, të dali nga ai bataku ku ka rënë, kur simptomat dhe vrazhësia e problematikës mund të jetë më ashpër, le të themi. Në këto raste ka nevojë për më shumë duar që ta mbajnë dhe ta ngrenë lart. Por kjo është në aspektin e ndërgjegjësimit, në këtë do donim të theksonim sot në kuadër dhe të këtij muaji që ne jemi. Mos t'i lëmë gjërat të shkojnë deri në pikën sa bëhet shumë e vështirë dhe kërkohen shumë investim në kohë, në energji, në të ardhura për të ngritur veten sërish në këmbë. Pra, le ta thyejmë këtë frikën nga paragjykimi për të mos nëse mos dukemi në sytë e njerëzve sikur neve jemi çmendur. Jo, nuk shkojmë tek terapisti se jemi të çmendur. Zakonisht ky termi i ndalon dhe i pengon, i frenon shumë njerëz që të kërkojnë ndihmë. Po, për të shtuar diçka pastaj përket pyetjes. Zakonisht ne shkojmë tek terapisti aty kur gjendja jonë është në atë pikën që ti nuk po çohesh më nga krevati për të bërë aktivitetin tënd të përditshëm. Çfarë dua të them me këtë? Ti e kupton veten kur gjërat nuk po shkojnë mirë, sepse ndryshon mënyra se si ti ushqehesh. Po. Mënyra se si ti zgjohesh në mëngjes, ndjen motivim apo s'ndjen motivim, tek kënaqësia që merr, qoftë nga puna apo nga aktivitetet argëtuese ose edhe tek problemet me gjumin. Pra janë disa simptoma, le të themi, që shfaqen tek këto njerëz që po lindin gjëra të reja aty brenda dhe duhet ti u kushtojmë rëndësi dhe të marrim ndihmë për këto gjëra, kështu që ka disa simptoma që bëhen të dukshme dhe zakonisht ne i neglizhojmë sepse themi që ha mos e do kaloj kjo. Kjo gjëja po zgjati më tepër se 2 javë apo vajti edhe një muaj, kjo gjëja nuk kalon. Kjo gjëja do ndihmë. Dhe ndihmën e merr tek personi i dur dhe personi i dur në këtë rast për fatin ton të mirë është psikologu pavarësisht sepse stigmat janë aty brenda, por që ky është roli i ti dhe ky mund të ndihmoj ty ose edhe mjeku psikiatër, sepse pra vera e përmendim është aty për të ndihmuar. Po, në rastet kur personi vendos që shkoj tek një psikolog, ai nuk ka pse ta bëjë edhe publike këtë gjë. Absolutisht jo. Absolutisht që ai mund të thotë kujdo, është i lirë ta ndaj me këtë doj, por në momentin që ai futet në qendër, çdo gjë që ai ndan aty i përket parimit të konfidencialitetit dhe absolutisht ne kemi praktikat tona, çon dokumentare, çon politikat tona të brendshme që në mënyrë absolute ruhet kjo e drejtë e konfidencialitetit dhe kjo është parimi numër 1 në punën tonë. Kështu që është zgjedhja ti nëse ai do ta ndaj me dikë tjetër pastaj. Po, jashtë qendrës. Si ndikon besimi në kujdesin ndaj shëndetit mendor? E kam fjalën në kontekstin e krishterë. Besimi është një element jashtëzakonisht i rëndësishëm. Për të gjithë, edhe për ata që vetë nuk janë patjetër praktikant të besimit, po aq më tepër ata që janë praktikant të besimit. Le të themi në formën praktike, ka disa që janë vetëm në termat fetar, sikur i besojmë Zotit, por në çdo rast, ideja e lutjes është një armë e fuqishme, jo vetëm për faktin që lutja ka fuqi dhe ne e dimë këtë gjë, por sepse personi vetë e ka një formë kërkesë ndihme, pra nuk e ka fikur motorin e kërkimit të ndihmës. Dhe brenda ne dimë raste pafund në Bibël të personave të cilat janë ndjerë të shtypur, janë ndjerë në ankth shpirti i tyre, kanë qenë në presion të lartë, kanë qenë gati për lënduar veten e tyre, apo i kanë thënë Zotit që s'duan të jetojnë më merr e tjerë. Dhe ne e dim që Zoti është i fuqishëm dhe ai ndërhyn. Dhe besimi, pa diskutim që lozë një rol shumë të madh. Por nga një herë ngatërrohen çështjet në kuadër të asaj që jam në besim, në fakt nuk jam në besim, por përpiqen të injorojnë rrethana dhe situatën e tyre dhe gënjejnë veten.
Dhe kjo forma e lutjes dhe komunikimit është një shkarkim shumë i mirë, sepse edhe ne kur jemi të lodhur, jemi të ngarkuar, kemi një mundim, kemi një hall, ne shkojmë në lutje tek Zoti dhe e parashtrojmë si nevojë dhe duket sikur dalim aty jemi më të lehtësuar, më të ndihmuar. Por në fazën kur dikush ka një problematik më serioze, më të thellë se sa se sa i do vetë ta pranoj, atëherë një kombinim shumë i mirë i fjalës Zotit, i lutjes dhe i terapisë do të ishte besimi. Do ishte shumë funksional po. Si, mund të shtoj diçka tjetër, meqense jam ndeshur të kem klientë edhe në rrethin e besimtarve. Po, të kishte. Po, është ideja që ndonjëherë ne mendojmë se të qenim në besim na zgjidh gjithçka, por shumë qartë asë në fjallën e Zotit kemi plot vargjë që thotë pse vuan bje popullit tim, a nuk ka vaj balsam në galat, nështë nga trojnë në gjë këtu, po diçka e tjilë është, ose pi pak verë për stomakun tënë. Pra, Zotit, në fjallën e ti me ndoj unë, na e bënd të qartë që shiko, kur ti ke nevoj për ndim, merë ndim dhe ja ku e ke unë ta kam dhënë. Pa vështi se roli psikologu të ashtë më është pak i cunguar, sidomos të paktën me sa unë shoh në rrethin e besimtarve, dhe mendojnë se këtë gjë ne do ta kalojmë, duke u përfshirë sa më tepër në aktivitetet sociale apo duke u përqendruar më tepër në punë, por harrojmë që shëndeti psikologjik nuk është i ndarë nga shpirtërori apo shëndeti fizik. Kështu që të kemi parasysh që ajo dhimbja e stomakut që kemi mund të jetë si rrjedhoi e ankthit që ti ke për të kohën e gjatë ose ajo dhimbja e kokës që ti ke mund të jetë si rrjedhoi një stresi të akumuluar për një kohë të gjatë. Kështu që është mirë të ruajmë balancat dhe të kemi urtësinë e Zotit. Në rast të tilla për të ndarë kur duam besojmë tek Zoti apo ne do të besojmë por ndërkohë do të bëjmë edhe hapat e tjerë natyrore dhe njerëzor që Zoti na ka dhënë. Kuptojmë që nuk jemi imun ndaj asgjëje. Personalisht ju si psikologet krishtera, sa i jetoni ju besimin në aspektin që ju vetë a luteni për të sëmurët, për te janës profesionale që ju e ofroni? Si e bashkëveproni këto personalisht? Ne nuk mund të jemi dot të ndarë, të dyzuar, le themi, në jetën tonë, në zgjedhjet tona, një të kemi një formë personaliteti jashtë profesionit dhe një brenda profesionit. Pra, besimi jon patjetër që është inkorporuar edhe me praktikën tonë profesionale, edhe pse neve nuk punojmë vetëm me njerëz që besojnë, punojmë dhe me ateist, punojmë me të gjitha llojet e kategorive. Askush nuk është i përjashtuar dhe të gjithë janë të mirëpritur për të marrë ndihmën e nevojshme. Por pa diskutim që neve i parashtrojmë nevojat tona për para Zotit duke ditur që ai është, le të themi, i pakufizuar në njohje. Dhe neve, unë personalisht kërkoj urtësi prej ti për të ndërhyrë, sepse njerëzit janë unik, nevojat e tyre janë unike, nga njëherë rënja problemit mund jetë aq e thellë, aq e padallueshme, aq e mund të marrë shumë kohë për të eksploruar. Dhe lutja që ne bëjmë për atë individ apo në përgjithësi për punën, për praktikën tonë që kur e nisim ditën, është një armë e fuqishme për neve që Zotit na drejtoi për ato raste që neve ndjekim, që të jemi tamam ky balsamin e jetën e tyre, që të mund të ai vaj që i zbutë i shëron plagët e tyre dhe Zoti të përdor si instrument, si një kanal bekimi në jetën e tyre. Pra nuk është të thënë që ti do flasësh se s'bën dhe do lutesh me ta. Kjo nuk është një pjesë e praktikës tonë profesionale që ne ulem dhe lutemi me klientin. Por në ndërhyrjen tonë, në jetën tonë, ne themi Zot na ndihmo se ne nuk dimë mjaftueshëm, sepse ne e dimë këtë gjë që ne nuk dimë mjaftueshëm, dhe asnjëherë nuk do vinë një ditë që i dimë të gjitha. Kështu që për sa kohë është ndihmë për ne, besimi dhe lutja është e fuqishme për të gjithë. Po. Ndërkohë, Nevila e preku pak më parë diçka në lidhje me dhimbjen e stomakut, pra ka lidhje shëndeti mendor me atë fizik? Patjetër që ka lidhje shëndeti mendor me atë fizik. Pjesën më të madhe të kohës kur klientët më vinë në terapi, unë si psikologe fillimisht dua të përjashtoj shkaqet fizike dhe i rekomandoj që të bëjnë disa lloje ekzaminimesh të shëndetit fizik, siç janë tiroidet apo anemia, rastet më të rëndomta. Ka lidhje patjetër sepse e përmenda edhe pak më tepër më lart që shëndeti mendor për mua në me aq sa shoh në praktikën time të përditshme është që një pjesë e madhe e njerëzve vuajnë nga disa lloje sëmundjesh pikërisht sepse kanë trauma të patrajtuara, stresë të patrajtuara, burnoute, ankthe të patrajtuara dhe të gjitha këto do e gjejnë vendin në një organ të trupit tonë dhe trupi ynë flet dhe
flet nëpërmjet dhimbjes, sepse nuk ka gojë të plasit. Po. Dhe ne duhet jemi aq të vëmendshëm që të kuptojmë, ok, kam një çpim në zemër, po ndoshta kjo po më përshtet disa herë, nuk është problem kardiak ky. Se nuk po më ndodh asgjë gjë tjetër, nuk ka shkaqe të tjera. Po, ka shkaqe të tjera. Dhe kjo mund të lidhet me ankthin për shembull. Kështu që sa më shumë ti kujt për mua është shumë e rëndësishme ti kushtojmë rëndësi ashtu siç flokëve dhe brenda asaj kokës tonë ka një mendje që duhet pastruar vazhdimisht dhe për këtë punë shërben psikologu. Çdo person ka një le të themi ka të kupën e vet, e cila ti shtin në të gjëra apo ujë deri në një pikë sa nuk mban më, që thot populli që ishte pika e fundit e ujë që e derdhi kupën. Ka raste që këtu plas gjëja, tek ajo pika e fundit, dhe nga njëherë keq kuptohet si kur ndodhi kjo situata dhe prandaj u prish çdo gjë. Në fakt, ti mund të keq qenë duke përjetuar një situatë të vazhdueshme ose një tërsi situatash të cilat janë mbledhur, nuk janë trajtuar siç duhet, nuk janë adresuar, nuk kanë ndihmuar veten tënde se si ti shkarkosh këto strese dhe se si të përmirësosh cilësinë e jetës tënde, dhe në këtë mënyrë pastaj ajo pika e fundit e ujit e derdh kupën dhe personat ngrejnë duar përpjet dhe thonë nuk kam më çati bëj, kaq e pati jeta ime dhe marrin zgjedhjet e gabuara, por shpesh edhe në këtë rast nuk i drejtohen terapistit, por shëndeti mendor është patjetër i lidhur me shëndetin fizik. Neve mendojmë, neve ndjejmë për shkak se po mendojmë dhe pastaj ndjesitë tona emocionale përkthehen në reagime trupore. Zakonisht nuk është ana sjellta. Kështu që kur ka shkaqe të shëndetit mendor, shumica e këtyre vijnë për shkak të mendimeve negative, të shumë gjërave që mos përsërisin veten, por ato lloj mendimesh negative na nxisin në trupin ton të përjetojmë disa emocione, dhe këto emocionet pastaj përkthehen në sjellje dhe në reagime fizike dhe trupore. Dhe një stres i vazhdueshëm ne e dimë që të bën me stomak, të bën me shumë lloje problematikash të tjera, që shi, nuk i ndan dot. Dhe çfarë këshille kishe përshtuar diçka? Doja të shtoja vetëm këtë që ta bëj pak, un kam qejf përdor shumë shëmbull në fakt, edhe kur ne jemi në stres për shembull trurin, prodhon shumë kortizol. Po çfarë bën ky kortizol në vetvete? Dëmton komplet gjithë gjërat që ne kemi, qoftë tek veshkat, qoftë tek kockat. Pra një pjesë të tjerë ndikon. Po, nëpër organe, kështu që duhet të kuptojmë që ajo që ne ndjejmë, ajo që ne përjetojmë ndikon drejt për drejt tek neurotransmetuesit, e qarkullimi i gjakut, e gjitha merat, pra janë të lidhura në një sinkron me njëra tjetër në gjithë gjërat. Kështu që mos e shikojmë të ndara këtë pjesë. Po, cila do të ishte një këshill për dikë që është duke luftuar me shëndetin mendor dhe që mos ketë frikë të drejtohet diku? Por nuk ka arsye për të patur frikë, sepse dhoma terapisë është vendi më i rehatshëm në sensin që ti mund të thuash aty çfarë të duash dhe je personi më i pagjykuar se në maskën tjetër. Le të themi detyra e terapistit është ta mirë kuptoj, ta kuptoj dhe ta ndihmoj që të bashkëpunoj me planin e trajtimit për të dalë nga ajo situatë. Nuk është qëllimi për të thënë që o bobo, sa gjendje e keqe qenke, apo siç disa mjek ndonjëherë thonë, çka ke bërë pse e ke lënë veten të shkosh deri në këtë farë derëxhe, ha? Pra, nuk ka gjykim, nuk ka dënim. Qëllimi është, ok, çka mund të bëjmë me këtë situatë që na gjendet, si mund të dalim nga ana tjetër. Pa. Dhe kjo do një farë guximi, pa diskutim që do guxim, por kush është zgjidhja nëse nuk e kërkon këtë ndihmë? Atëherë ti ngelesh prapë dobët vulnerabël dhe i pafuqishëm, dhe ti do e kuptosh që do jesh barr për të tjerët, nuk do jesh dot për veten tënde dhe do degradosh. Kështu që le të ngrihemi, ta marrim le të themi veten më të mira, me pak guxim, me pak shtytje. Dhe të kërkojmë. Po, dua të shtoj diçka, Anel. Shiko, terapin dhe këshillimin nuk e zvendëson as një gjonet për mënda pak më përpara. Nuk e zvendëson as udhëtimet, nuk e zvendësojnë as kafet me mish tanë më të mirë, as kinemat, as një jetë shëndechme? Si? Një jetë shëndechme? Një jetë shëndechme po, ndimon, por nuk të shëron nëse ti nuk merë këtë ndime që të duhet. Pra ti e kupton që kjo ankth dhe shpeshherë dëgjoj që shikoj se gjeta një parukere të mirë këtu ose gjeta një bilet të mirë udhëtimi atje, nuk janë këto ose do ta kompensoj me blerje, shopping, pra, gjej metodë alternative thjesht e vetëm për të shmangur ndihmën së dur. Më fal, po kur të dhëm dhëmbi ku shkon? Kur të dhëm ku dion, kur ti çan dorën ku shkon? A vetë te mjeku, a vetë te dentisti? Kështu është edhe për shëndetin mendor.
sa dëshirë do të kisha ta vazhdoja bisedën, se po më tërheq kaq shumë për të mësuar rreth kësaj teme që është mjaft e gjerë. Po unë ju falenderoj shumë për shkak minutazhit. Do ta mbyllim këtu këtë intervistë. Unë uroj shumë suksese dhe vazhdoni të bëni një punë të mirë siç jeni duke bërë. Shtegu i shpresës. Faleminderit shumë dhe ty për kohën dhe dispozicion në trajtimin e kësaj teme. Është gjithmonë kënaqësi të vim në studion tuaj. Faleminderit Prandera dhe Nevila. Shpresojmë se diskutimet edhe informacionet që ndam sot ju kanë ndihmuar të kuptoni më mirë rëndësinë e kujdesit për shëndetin mendor, si të kërkoni ndihmë kur është e nevojshme. Ju inkurajojmë të vazhdoni të flisni për ndjenjat tuaja, të ndihmoni njëri tjetrin e të kërkoni burime mbështetëse. Rikthehemi pas pak në studio.